Dita botërore e autizmit synon të rrisë ndërgjegjësimin mbi çrregullimet e spektrit të autizmit dhe të përmirësojë cilësinë e jetës së personave që jetojnë me këtë gjendje. Vlerësohet se rreth 1% e popullsisë globale është autike. Në këtë ditë simbolike, Kiduina Zaka, kandidate për deputete e listës së mbyllur të Partisë Socialiste për qarkun Fier dhe Lushnjë, vizitoi qendrën e zhvillimit në Lushnjë. Ajo kaloi momente të veçanta me fëmijët e kësaj qendre duke u shprehur: "Gjithmonë është një kënaqësi të rikthehem në vendin tim të parë të punës dhe të gjej sërish kolegë e miq të mirë, me të cilët luftojmë për kauza të rëndësishme, si mosdiskriminimi dhe respektimi i të drejtave të fëmijëve me nevoja të veçanta, sepse jemi të barabartë mes të barabartëve. 2 prilli na kujton se çdo individ meriton mirëkuptim, mbështetje dhe dashuri, ashtu si dielli i mëngjesit që ngrohen ndriçon natyrën. Le të angazhohemi çdo ditë për një shoqëri më përfshirëse dhe më të ndjeshme ndaj personave me autizëm." Ashtu si presidenca, kryesia e kuvendit dhe disa institucione të tjera shtetërore, edhe Partia Demokratike me anë të dritave ka ngjyrosur selinë e saj në blu në shenjë solidarizimi për ndërgjegjësimin për autizmin.